Më sëpare falenderoj Zotin që neve na ka dhënë këtë mundësi që ta njohmi hafëz Zezelion. E dyta që ta përshkruaj është si bleta. Është si bleta që punon ditë e natë, nuk lodhet kurrë, nuk ankohet. Ka një nektar të pa shteru. Wa innahu ala dhalika la shahid. Shka ka bënë këtë mira për mu, shumë. Që nuk mui mi nëmru, po isha Allah këta i gjenë të Allahu. Gjelesha në hu, kur të shkonë atje, i gjenë në kletorën e Allahit, që ka bënë kemë shtit për mu. E ka pasur të kufizime në financë dhe në ndihmat e qera që ka mundësi një print me një ofruar një bije së vetë. Prapë se prapë nuk më ka penguar dhe nuk më ka ndaluar, vetëm se ka tjenë këshilla e ti e fundit më tha, do të lëshoj, do të lëroj, je e lirë, bja i me shko ku të duash, por dua që të më kthesh e diplomuar me ftyrë të bardhë, që babai yt nëse jam gjallë të mbetem krenar. Që babai yt nëse jam gjallë të mbetem krenar. Përveç universitetit, ajo u dalua duke qenë një randërnxënëset më të dalluara të dietarit shqiptar, adithologut Shuaib Arnauti. E tani na quan tek Shuaib Arnauti. Tek dietari i madh. Keni pas nderin me shkollat e Sheikh Shuaib. Alhamdulillah, na ka akceptuar si bijat e veta ai dhe na aty kemi jetuar më. Në shtëpinë e Sheikh. Në shtëpinë e Sheikh Shuaibit. Inshallah derisa të kam frymë kësaj kurs më mi harru çka ka bën këtë mira për mu. Shumë. Nësa dituria jote që të ka bërë të kesh diplomë, nuk të ka bërë të bindur që të ndash një pjesë të vogël leximit të Kur'anit që sistemi i jetës tonë nuk është dituri. Ai nuk ka kursyer as pak nga koha e vet, nga mundi i vet. Wallahi ka bërë gjithçka për hir të Zotit. Kurani i Kerim faktikisht është domethënë për besimtarin ditën e gjykimit, ose është ndërmjetësues dhe shpëtues, ose nga ana tjetër mund të jetë edhe shkatërrues.